E rithemeluar pas 32 vitesh, në janar të vitit 2023, me një akt të paprecedent, sot Orkestra Simfonike e Shkodrës kthehet në një formacion që nuk është as mish, as peshk, as ansambël dhome dhe as orkestër. E gjitha kjo me vendime personale të Drejtorisë së Kulturës të Benet Becit. Me datën 15 janar të vitit 2025, në faqen zyrtare të Bashkisë Shkodër, u shpallën pa asnjë paralajmërim, pa asnjë rregullore, pa asnjë kriter të qartë profesional, audicionet për 51 instrumentistët, të cilët u zhvilluan jashtë çdo kriteri kohor për të tilla konkurset me datat 20 dhe 21 janar në ambientet e Teatrit Migjeni, ku për show në rrallës ishte prezent edhe vetë Benet Beci dhe drejtori i Transportit të Kulturës Pandi Laço, të cilët e quajtën edhe si një arritje dhe pjesëmarrje bombastike. Tullumbacja propagandës u shua shumë shpejt. Por në faqen zyrtare në këtë shpallje absurde për një orkestër funksionale, e cila ka shkëlqyer gjatë gjithë këtyre 2 viteve në koncertet kombëtare ndërkombëtare, parashikohej shpallja e fituesve brenda 5 ditëve sipas ligjit. Fituesit nuk u shpallën kurrë. Rezultatet e jurisë nuk u deklaruan dhe administrata e Benetit ka disa ditë në kundërshtim me çdo normë ligjore që thërret sipas simpative personale në telefonata private instrumentist për lidhjen e kontratës. Në këtë listë të fshehtë, Benet Beci dhe administrata e tij kanë parashikuar vetëm gjysmën e kontratave për instrumentet e orkestrës simfonike, nga 51 që janë miratuar nga Këshilli Bashkiak, duke çuar në dekadencën e një ansambli të pa kuptimt muzikor, Orkestrën Simfonike të Shkodrës.